Fëmijë, ndryshe nga ditët e tjera që shkruajmë fjalë, shkruajmë fjalë, sot kemi matematikë, mbledhje me një njësi të numrit 4, mbledhje dhe zbritje me një njësi të numrit 4. Tani, shikojmë edukatoren. Aty edukatorja u ka bërë mollët me bërthamza dhe kokat që janë bosh dhe ne do të gjejmë sa çfarë numri i përket kokave të mollës. Mirë, duke numëruar farat. Tashi, Amari, bravo, e ka zhvilluar shumë mirë ushtrimin. Ja, i numërojmë me edukatoren sa bërthama ka, numëro shpejt te molla e vogël. Bravo, dhe sa numri ke vënë aty, numri? Po ke molla e vogël, sa bërthama ka? Dhe tre bërthama ke njëra mollë, dhe tre dhe një ke tjetra. Sa bëjnë gjithsej këtu? Bravo, atëherë. 3 edhe 1, baras 4 ushtrim. Po këtu, te molla e parë, sa ka tek zbritja? Numëroj? Këtu? Ha? Bravo, dhe ke vendos numrin 4. Po ke molla e vogël? 1. Atëherë, iku 1 nga këto shokët doli ke tjetra. Sa mbetën? Bravo. Pra edhe këtu do vendosim numrin 3. 4 heqim 1 baras 3. Bravo Amari, je shumë i mirë. Rajla, e më zhvillojmë ushtrimin bashkë? Sa bërthama ka molla e vogël e para? Jo, nuk ka 4, numëro. Ha? Pra sa ka? Vëre treshin këtu, këtë treshin bëje këtu. E bën dot. Joeli, nuk bëjmë zhurmë. Po, treshin këtu, ke kjo, boshe. Kujdes, kujdes. Këtu, kjo është fleta jote. Dale. Tani, tre. Da, bravo. Tani, edhe, po këtu sa ka kjo molla tjetër? Sa ka? Ha, sa ka kjo? Vëre njëshin këtu. Kujdes. Bravo. Tani, 4, 3 edhe 1. Sa do vëmë këtu? Të dyja së bashku numëroj. 1. Tani, 3 këtu edhe 1. Bashkojmë gjitha së bashku se sa bërthama janë. Numëroj së bashku. 1. Ha. 2. 3. Edhe 4. Ka çfarë numri do vëmë këtu? Po pra tash i numërove. 1, 2, ja ta tha Perla, bravo. Po si jo 3? 1, 2, 3, 4. Sa do vë? Po 4 pra, se 3 këtu edhe 1 këtu 4. Vendos 4. Vendos 4. Po, vëre 4 aty. Si ta bësh? Ha. Vendos 4. Kujdes. Kujdes se do vi ke gjithë edukatorja. Zbritjen me një njësi. Një. Sa ka kjo uh, molla e vogël? Jo, nuk ka tre, numëroj mirë. Katër, vendos katër këtu. Po, vendos katër. Ulo, lidhni duart ju të tjerë, nuk duam zhurmë. Presim edukatoren që të vijë t'ju ndihmojë. Katër. Po këtu sa ka? Vendos njëshin këtu. Atëherë, katër këtu, iku ke molla tjetër, sa mbetën? Sa mbetën, numëroj, sa mbetën? Po numëroj, më sa janë ato? Ashtu, dhe ça do vëmë këtu? Ha, vëre treshin. Vëre treshin aty, bravo. Edhe këtu, tre edhe një, sa ke vënë këtu, katër, vendos katër. Katër, kujdes. Katër, heqim një, tre këtu. Tre. Ha. Ja erdha edukatorja, ja prit. Ashtu tre, bravo. Pra bëm mbledhjen këtu me një njësi dhe zbritjen këtu me një njësi të numrit 4. Mirë? Ta jap tash edhe të ngjyrosësh edukator. Merre Kejsi lapsin ke dora bo gati. Si filloni ush, fillojmë ushtrimin me edukatorin. Sa ka kjo molla bërthama? Numëroj. Numëroj. Ha? 3. Vendos treshin. Tresh është ky. Po e pra prandaj duhet të mësohemi. Se nuk duhet gjithmonë t'i bëjë edukatorja. Ha, një, dy, ky është treshi me dorë rrumbullake. Po këtu sa ka? Sa ka? Vendos njëshin, këtë e bën dot një vijë të drejtë. Njëshin e bën, është si ky këtu. Bëje këtu. Ha, Kejsi. Kejsi, vendos njëshin një vijë të drejtë këtu. Ha, Kejsi, se është i thjeshtë fare. Kape këtu me dorën e djathtë, kështu. Vijë e drejtë. Tashi, 3 edhe 1. T'i numërojmë së bashku. 1. 2 3 4 Atëherë këtu do vendosim numrin 4 3 edhe 1 4 Këtu numërojmë 1 2 3 4 Do vendosim numrin 4 Po këtu kemi 1 Do vendosim 1 Atëherë Ikën një këtu, ngelën 1 2 3 Vendosim këtu treshin Edhe këtu treshin Do mësohesh vetë t'i shkruash Dëgjove, Perla, kape me edukatoren këtë lapsin Herë sa ka 1 2 3 Molla e parë ka 3 bërthamza Ça numri do vëmë aty? Numrin? 3 Vendose treshin këtu Këtu, po si ajo, vendose këtu Bravo Bravo Tani, jo, jo, këtu treshin Këtu te molla që ka 3 Te kjo këtu, këtu Po këtu sa ka? Një, vendos njëshin këtu. Këtu të ndihmon edukatorja meqë bëre tashi. I numëroj së bashku 3 dhe 1 sa bëjmë? 1, 2, 3, 4. 4. Të gjitha së bashku bëjnë 4. Vendose këtë këtu. Kështu, shih me edukatoren 1, 2, 3 këtu, 4. Tani edhe këtu 3 edhe 1, 4. Tani shikojmë këtu. Sa ka këtu? Numëro këto këtu. Numëro. 2, 3, 4. Ça do vëmë këtu? 4. Vendos 4. Këtë këtu, vendose këtu. Jo aty, jo, jo, këtu, këtu. Bravo. Tashi këtu, sa ka? Vendos njëshin. Po, njëshin aty, po. Atëherë, katër janë këtu. Iku njëra doli këtu ke molla tjetër. Sa mbetën? Sa kanë mbet? Një. Atëherë vër treshin këtu. Ky këtu, vëre këtu. Bravo. Tashi katër e heqim një dhe këtu tre. Tre këtu. Anajdi, pusho, vër treshin. Po, si ky këtu. Po. Po, si ajo. Vëre treshin. Bravo. Bravo, je shumë e mirë. Vetëm do i ngjyrosësh. Në mollën e parë, sa bërthamza ka? Një. Një. Dy. Ha? Tre. Ça numri do vëmë këtu? Tre. Vër këtë treshin e vë dot këtu? Kujdes. Kujdes. Bravo, të lumtë, të lumtë. Tashi, po këtu sa bërthamza ka? Vendos njëshin. Po, po tjetër tashi shikojmë edukatorin 3 edhe 1. Po këtu sa do vëmë? Të dyja, numëroj të dyja së bashku. 1. Ha? 3 dhe 4. 4 këtu. Vendose 4. Ja, si kjo këtu. Kjo e vogla që bëmë tashi, të ndihmoj unë pak. Ja, një vize bëjmë kështu, një kështu dhe një kështu. Në rregull tashi. Tashi vazhdojmë edhe këtu. Bëj të njëjtën, e bën dot vetë këtu? 3 dhe 1 4. Provoj një herë. I bëre ti prit. Mirë, pushojmë tashi. Si? Jo, jo, pushojmë tashi, ha? Bravo, po bëj këtë, e bën dot këtë katrën që bëre këtu këtu? Ha? Po bëj një herë, provoje. Aty ke pika. Mjaft, mjaft, mjaft. Hajt të të ndihmoj unë, prit. Një, dy, tre vija. Bëjnë katrën, mbaj mend. Tani, sa janë këtu ke kjo molla, prit pak Perla. Katër. Ça vëmë këtu, numrin? Vendose katrën këtu, e bën dot. Hajt të të ndihmoj unë, bravo. Një, dy, tre. Katër. Tani, po këtu sa ka? Një. Vendose njëshin. Ashtu. Atëherë shikojmë. Katër që janë këtu, ikën, dalin ke ajo tjetra. Sa mbetën? Sa mbetën? Atëherë vendos treshin këtu. Ato rrumbullaken siç e bëre këtu, vendose këtu treshin. Ha, pusho, pusho se erdha dhe ke ju, prit. Bravo. Atëherë, edhe këtu 4 edhe 1 3, këtë që bëre këtu bëj edhe këtu. Ha. Kujdes, pa zhurmë, pa zhurmë. Bravo. Tashi vetëm do i ngjyrosësh, mirë? Fillo dhe ngjyrose. Trekëndëshat vetëm, bërthamzat. Tani, shohim edukatoren. Merre lapsin. O, Amelia, sa bërthama ka këtu molla? Vendose treshin këtu. Bravo, Amelia. Po kjo sa ka? Vendose njëshin. Prit, prit se ju marr edukatorja. Tani, 3 edhe 1. Bashkojmë të gjitha, numërojmë të gjitha së bashku? Jo, jo, 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, kush vjen pas treshit? Katra. Katra me edukatore, 1, numërojmë kështu, 1, 2, 3, 4. Vendos 4. Kujdes, kujdes. Shohim edukatoren? Tani, edhe këtu, 3 edhe 1, 4. Vendos 4. Shikojmë edukatoren këtu tashi? Këtu, sa bërthamza ka kjo? Ha? No, 4, vendos 4 këtu. Kujdes, pa zhurmë. Pa zhurmë. Noe, ulu. Noe, Noe, ulu. Tashi, po këtu sa ka? 4 e bëre, bravo. Po këtu sa ka? Një, prit ta bëj më dukshme, unë s'të s'duket që e ke 4. Vendos njëshin aty. Kujdes. Vazhdojmë edukatoren. Atëherë po këtu, iku njëra, doli ke tjetra. Sa mbetën, numëroj? 3. Vendos treshin këtu. Kujdes, gocat. Bravo. Edhe këtu, 4, heqim 1, 3. Shh, kujdes tha edukatorja, nuk bëjmë zhurmë. Merre këtë tashi dhe ngjyros. Bravo, trekëndëshat, vetëm këto, bërthamzat e mollës. Kape me edukatoren Milet, kjo. Kujdes, kujdes. Medina, sa bërthama ka këtu molla? Atëherë vendos treshin këtu, këtë këtu e bën dot? Ha bëj njëherë një tresh aty. Bravo. Bravo, edhe një rrumbullake, bravo. Tani, po këtu sa ka? Vendose njëshin, bëj njëshin. Bravo, po pse se ke dërrasa s'e bënit, kurse këtu i bëni kështu, është i vije drejt njëshi, kështu. Tani shif këtu me edukatoren. Tre këtu dhe një këtu i numërojmë gjitha së bashku. Një, dy, tre, katër. Vendos katër këtu, e bën dot këtë kështu? Katër me tre vije? Bëj këtu një provoje. Si e mësuam me edukatoren. Ktheje dorën, ktheje, ktheje vizën. Ktheje, shihe si kthehet kjo viza këtu, ktheje një vizë këtu. Ktheje. Ule dhe një vizë kështu. Ule dhe një tjetër kështu. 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 Mirë. Tani, edhe këtu 3 dhe 1 4. Bë 4 dhe këtu. Këtu. Medina, do stërvisësh dorën me 4. Një kështu, një kështu dhe një kështu. Tani shikojmë edukatorin këtu. Sa ka këtu numëroj? 4. Atëherë këtu do vendosim 4, ja po të ndihmoj unë. Kështu. Po këtu sa ka? Do vendosim njëshin. Atëherë, shif këtu, këtu janë 4. Ikën një, sa mbetën? 1, 2, 3. Treshin, bëj vetë treshin me dy rrumbullake, këtu si ky. Bëj vetë, atë e bëje. Pa zhurmë, gocat pa zhurmë, se do pyesim dhe çunat. Bravo, edhe këtu 4, heqim 1, 3. Bëj treshin këtu. Po, si ajo. Kujdes, gocat. Nuk bëjmë zhurmë. Bravo, ja që të madh tjetër, e më të vogël, megjithatë e bëre. Kush e ka lapsin këtu për shoqen? Bëj tashi trekëndëshat ngjyrosi. Vazhdojmë vajzë. Fillojmë me edukatoren. Sa bërthama ka kjo molla? Numëro. Pushojmë pak, ha? Ha? Edhe? Tre, vër treshin këtu, e bën dot këtë treshin këtu këtu? Dy rrumbullaket e bën dot? Ha, bëje aty. Ha, më noe, ha. Një rrumbullake, dy rrumbullake, ky është treshi. Tani, po këtu sa ka? Ka vetëm? Një, bër njëshin një vizë. Si kjo këtu. Ha, bëje këtu. Ha, bravo. Tashi, shivi, numërojmë bashkë. Një, dy, tre, katër. E vë katrën dot këtu, këtë këtu, këtu. Ha, po ha s'e bëj dot, po punoj çik me mamin ke shpia. Jo s'e bëj dot. Tani edhe këtu, 3 edhe 1, në ma dorë, mirë, 4. Tashi këtu, sa ka këtu, numëro këto, goca, mos bëni zhurmë. Mos bëni zhurmë, moj, se po punoj me shokët. 1, 2, 3 dhe 4. Vendose 4 këtu, hajde me edukatoren, vjere dorën. 4. Edhe këtu. 1. Këtu tashi. Nga, shiko edukatore. Iku një, doli atje sa ngelën këtu, numëroj këto që ngelën? Një, ha. Dy dhe tre. Vëre treshin këtu. Tre. Edhe këtu, tre. Mirë. Vjen tash që ta ngjyrosësh. Fillo ngjyros. Ngjyrosi trekëndëshat vetëm. Vetëm trekëndëshat. Dojmë detyrën me ty? Sa numërojmë tash këtë mollën e vogël sa bërthama ka? Fillo. Ha? Dy, edhe? Tre. Vendos treshin këtu. Kjo me dy gjysmë rrumbullaket vendose këtu. E bën dot? Ha, bëj treshin. Dy rrumbullaket si kjo këtu. Vendos treshin. Ha. Po, dy gjysmë rrumbullake. Ja këto këtu. E shef këto? Ha provoje bëje. E prit tash. Shif këto, Geri. Një, dy, se punon me dorën e mbrapshti, prandaj. Sa ka këtu? Ha. Rezori, një. Tashi, tre këtu dhe një këtu, i numërojmë. Një, dy, tre dhe katër. Këtu do vendosim katrën. Shu. Edhe këtu tre dhe një, katër. Do mësosh mirë të shkruash. Sa ka këtu numëro? Një, dy, tre, katër. Atëherë edhe këtu do vendosim katrën. Këtu ka një, do vendosim njëshin. Tashi nga kjo, po ti ke një, sa mbetën numëro? Një, dy, tre. Atëherë vendosim këtu treshin. Do stërvisësh dorën edhe këtu. Katër, heqim një, tre. Ndaj t'jap tashi të ngjyrosësh. More vesh o Geri? Të punosh edhe në... Po, ngjyrosi. Alkisi, Alkis. Shohim edukatoren këtu, i numërojmë këto këtu sa ka, një, të një, dy, tre. Do vëmë treshin këtu bashkë me edukatoren? Një, dy, është treshi këtu. Edhe këtu sa ka, një, një. Atëherë, tre dhe një, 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 thuaj një, një, dy, tre, katër. Ja katra është kjo kështu. Edhe këtu, 3 edhe 1, 4. Po këtu sa ka një, pushojmë pak, se po dëgjoj shokët. Gocat, gocat pushojmë. 1, 2, 3 dhe 4. 4. I, ikën një del këtu, mbetën 1, shikojmë këtu, 2 dhe 3. 3, këtu bëjmë 4 njëherë, vendosim 4 këtu, këtu vendosim njëshin, dhe këtu treshin. Edhe këtu 4 heqim 1, 3. Na t'jap edukatoren të ngjyrosësh tash. E bëjmë detyrën me edukatorin tash? Të fillojmë numërojmë këtu sa janë? 1, te molla parë. 1, thuaj 1. 2, 3. Atëherë do vëmë këtu numrin 3. Shef, një rrumbullake, dy rrumbullake. Këtu, sa ka këtu vetëm? Një. Vendosim njëshin. Tashi 3 dhe 1. Numërojmë 1, 2, 3, 4. 4 është kjo. Edhe këtu 3 dhe 1, 4. Këtu 1, 2, 3, 4. Vendosim 4 këtu. Kurse këtu kemi vetëm 1. Bravo. 4. Heqim 1, mbetën 3, 1, 2, 3. Vendosim treshin. Ha? 4 heqim 1 dhe këtu vendosim treshin, ha? Do ngjyrosim tash vetëm bërthamzat. Prit. vizatim katër stinët ngjyrosje dhe shkrimin katër stinët. Tani dëgjojmë edukatoren edhe një herë. Cili numër mësuam të numërojmë dhe të njohim? Numri 4. Atëherë, sa stinë u ka thënë edukatorja që janë? 4. I themi pranvera, gjithë, vera, vjeshta dhe dimri. Këto katër stinë do t'i ngjyrosim sot dhe do t'i shkruajmë dhe do t'i ngjyrosim. Në rregull? Kujdes.